Arbiona vendimtare sot si mbrojtje po edhe në fund të lojës. Unë jam e gatshme gjithmonë shërbej për ekipin. Qysh minutën e parë deri minutat e fundit ishte një ndeshje shumë e vështirë të marr parasysh që edhe kundërshtari kishte një lojë shumë të mirë. Ishte shumë e vështirë për ne por në fund t'ia dolëm. Është një gol që dedikoi skuadrës sime sepse e ka merituar deri minutat e fundit ishte me një lojtar më pak, por u munduam që të marrim gjithçka në kontroll dhe dash zotit edhe fitu. Guzove të lësh mbrojtjen minuta e fundit pas golit 3. Nuk kishim se çfarë të humbim ato momente, ishim në disavantazh dhe provum dhe një shans të fundit që shpresoj që edhe në kualifikimin tjetër që e kemi lojën tjetër të paraqitje me po kështu njësoj dhe besoj që do të jemi ndër të dyshëm. Cila suksesi kësaj vllaznie? Çelësi suksesi. Çelësi suksesi të vllaznisë është karakteri. Deri në minutat e fundit ne japim gjithçka për këtë fanell dhe ky është një shembull për çdo vajzë që hyn këtë ekip që të ketë karakter dhe të jep maksimumin çdo herë për skuadrën. Suksese. Faleminderit. Bravo.